Përsëri, në vazhdim të konceptit të funksioneve dhe të grafikëve të paraqitjeve të grafike të tyre, ne po analizojmë koeficientin këndor të një vije të cilën mund ta paraqitim. Së pari duhet të theksojmë që koeficienti këndor i një vije ose një drejtëse nuk të tregon gjë tjetër veçse shpejtësinë me të cilën ndryshon madhësia që është paraqitur në boshtin e epsiloneve në varësi të ndryshimit të madhësisë që kemi paraqitur në boshtin horizontal, në boshtin e x-eve. Dhe në të vërtetë është raporti i shpejtësisë së ndryshimit të vlerave të funksionit mbi ndryshimin e vlerave të x-it. Pra, kështu e gjem si raport. Jam I bindur që ju kujtohet edhe se si gjendet koeficienti këndor I një vije të drejtë, nëse vija ose dreza kalon nga dy pika që kemi parasysh është y2 minus y1, pra ndryshimi I vlerës së funksionit, për mbi x2 minus x1 që është ndryshimi I vlerave të x-it ose të argumentit. Pra, kjo na jep edhe shpejtësinë me të cilën ndryshon funksioni në varësi të ndryshimit të variablit të tij. Këtu kam paraqitur një model se si mund ta konceptojmë ne ndryshimin e funksionit. Për shembull, nga pjesa që këtu deri këtu kemi një varësi lineare e cila na jep një ndryshim të caktuar të funksionit. Po dhe kjo pjesa këtu është një varësi lineare dhe kjo jep një ndryshim të caktuar funksionit. Por si do të krahasojmë këtë ndryshim me këtë? Do ta krahasojmë në bazë të pjerësisë që formon me boshtin horizontal. Aty ku pjerësia është më e madhe, do të themi që dhe ndryshimi I funksion, I vlerave të funksionit në varësi të vlerave të x-it është më e madhe. Praktikisht, disi mund të veproni këto nëse keni ndërtuar një grafik. Ju merrni për shembull dy pika, unë po marr pikën këtu dhe pikën këtu. Zbres pingullën formon një trekëndësh. Raporti midis këtij kateti dhe këtij kateti këtu të jep dhe koeficienti këndor ose shpejtësinë me të cilën ndryshojnë vlerat e funksionit nga pika e fillimit deri në kjo pika këtu që do të ketë këtë vlerë. Ose me fjalë tjera, y2-shi që është vlera e kësaj pikës këtu minus y1 përmbi x2 minus x1. Pra y2 minus y1 minus përmbi x2 minus x1. Këtu kemi një pjerësi më të madhe se sa këtu. Atëherë themi që këtu shpejtësia me të cilën na ndryshon funksioni është më e madhe se sa shpejtësia me të cilën na ndryshon funksioni këtu. Vërtet, ky trekëndësh formova këtu, në të njëjtën mënyrë mund formoj një trekëndësh këtu. Është një paralele me boshtin e x-eve dhe një pingule këtu, formohet përsëri një trekëndësh këndrejt, por ky kateti këtu përballë këtij këndit është më I vogël në krahasim me këtë katetin këtu dhe bile është më I vogël dhe se kateti tjetër, kështu që ky raporti këtu është më I vogël se sa raporti që do të merrim te ky trekëndësh tjetër. Edhe një herë po e kthej koeficientin e këndor me anën praktike se si mund të gjeni praktikisht në vizatime. Duke formuar trekëndësat e merrni raportet e kateteve të bri të trekëndësve kateti përballë me katetin anën shkruar, që në fakt është tangenti I këndit alfa nëse ju kujtohet. Atëherë, bëjmë krahasimin midis kësaj dhe kësaj dhe thamë që këtu funksioni, vlerat e funksionit ndryshojnë shumë më shpejt se sa vlerat e funksionit në kjo pjesa këtu. Ndërsa në kjo pjesa këtu, po të shikojmë vlera funksionit në këtë pikën këtu, është kaq në këtë vlerë. Po edhe në pikën tjetër këtu, përsëri e njëjta gjë. Atëherë, çfarë ka kemi këtu? Nuk ka ndryshuar fare funksioni, por vlerat e x-it kanë ndryshuar. Kjo do thotë që funksioni këtu është konstant. Atëherë, me çfarë shpejtësi ndryshon? Po nuk ndryshon fare. Shpejtësia ndryshimit është 0. Ose me fjalë tjera, koeficienti këndor I saj është 0. Marrim edhe një shembull tjetër përsëri nga praktika. Kemi formën e një ene. Dhe ju udhëzoj që të shikoni në libër, ka dhe ushtrime të tjera të cilën mund të mos paraqiten formën e enës, po paraqiten formën e grafiku dhe pasaj të vënë mendim që të mendosh se çfarë forme ka patur ena të gjesh formën e enës. Ne po bëjmë këtë proces, këtu që do t'ju ndihmoj edhe për përgjigjen e atyre vërtetën përgjigjet e atyre problemeve të tjera që mund të hasni në praktikë ose në libër që mund t'i gjeni. Kam një enë këtu që ka formë të ndryshme poshtë këtu dhe këtu. Dua ta mbush me ujë. Nëse mendojmë që rrjedhja që do t'i bëjmë ne të ujit këtu do të jetë konstante me të njëjtin intensitet bie. Atëherë, duke menduar kështu që bie me të njëjtin intensitet dhe duke parë që forma e enës ndryshon, kuptohet që lartësia e ndryshimit të ose nivelit të lëngut që do të hyj këtu do të jetë ndryshe në këtë pjesën këtu, ndryshe këtu, ndryshe këtu për të njëjtin interval kohë të caktuar. Po të shikojmë këtë pjesën këtu,
forma është e njëjtë, nuk ndryshon. Atëherë kemi një mbushje, si të thuash, të ngadaltë, pra do kemi një mbushje, do të ketë ngritje të nivelit të lëngut këtu. Kur të mbushet kjo plotësisht dhe të filloj pjesa tjetër këtu, që është pjesa më e ngushtë, do të kemi një mbushje të shpejtë. Do me thënë, do të rritet më me shpejtësi lartësia. Me fjalët e tjera, vlerat në boshën e ypsiloneve, ose vlerat e funksionit të lartësisë që po ta mendojmë ne. Pra kemi dy madhësi këtu, lartësinë e nivelit e enës dhe kohën që kalon. Atëherë lartësia ndryshon në lidhje me kohën. Këtu lartësia do të ndryshojë shumë shpejt. Pra, për një interval të caktuar kohë që ndryshon tek këtu ngadalë, këtu do të ndryshojmë më shpejt, do të ngrihet më shpejt. Ndryshe do të ndodhë në kjo pjesa tjetër, sepse vjen ena duke u zgjeruar. Atëherë duke erdhë duke u zgjeruar, do të fillojë më ngadalë, më ngadalë, më ngadalë. Domethënë, do të kemi një ngadalësim të ngritjes së nivelit të ujit. Me fjalë të tjera do të thotë që në grafik koeficienti këndor I saj do të jetë më I vogël se sa koeficienti këndor I kësaj pjesë këtu. Gjithsesi, pjesa këtu ishte pjesa që niveli ujit ngrihej më shpejt dhe prandaj koeficienti këndor në këtë pjesë është më e madhe. Po dhe grafikisht po të shikojmë këndi që formon kjo pjesa këtu me boshën e x-eve, nuk është e njëjtë me këndi që formon kjo pjesa këtu. Në vazhdim në vitin e ardhshëm ju do të shikoni dhe do të jeni në gjendje të gjeni dhe koeficientin këndor në çdo pikë të një vije, çfarë do lloj vije që të jetë. Duke bazuar përsëri tek koeficienti këndor, por koeficienti këndor I tangentës që hiqet në çdo vij. Kemi edhe një shembull tjetër. Është një shembull përsëri nga praktika, është rënja e një objekti. Unë nuk e kam shënuar problemin, po po e them, është rënja e një objekti dhe matet shpejtësia e lëvizjes e rënjes së objektit në varësi të kohës. Dhe këtu kemi paraqitur një tabelë që më jep për çdo moment të kohës, duke matur në sekonda kohën, sekondën 0, fillimin, sekondën e parë, të dytë, të katërt, të gjashtë, të tetë, të dhjetë, më jep shpejtësinë e pikës materiale që bie. Në momentin 0 shpejtësia 0 në metra sekond. Në sekondën e parë është 10 metra për sekond, në sekondën e dytë është 19 metra. Në sekondën e katërt është 34 metra. E kështu me radhë, në sekondën e 6 67, në sekondën e 8 56 e më radhë. Ne kemi për detyrë tani të modelojmë tani një funksion nga kjo tabelë, nga ky problem që kemi praktikisht. Atëherë ç'do të bëjmë? Do të mundohemi të paraqitim grafikisht, pra duhet të ndërtojmë grafikun e këtij funksioni, gjë që nuk e kemi të vështirë tani derisa e kemi tabelën, kemi të dhëna, dhe së dyti të përcaktojmë llojin e funksionit nga koncepti që kemi ne për grafikët, nga ato që njohim, nga njohuritë tona që kemi për grafikët. Duke u bazuar këtu në tabela për 0,0, ndërtojmë boshtet koordinativ, në njërin bosht do të hedhim kohën, do të shënojmë këtu kohën sekonda, kurse këtu shpejtësinë në metro për sekondë. Dhe kemi shënuar këtu 10, 20, ndarjet që kemi bërë këtu koha, sekonda 0, të parë, 2, të tretë e më radhë. Për pikat e dhëna në tabelë këtu, vendosim për koordinatat, vendosim pikat përkase, pika A, pika B, pika C, më radhë, I kemi hedhur pikën këtu, 0,0, e para. Pika tjetër 1,10, pika e dytë 2,19, pika e tretë që do të ishte 4,34, edhe kështu me radhë. Pasi hedhim pikat, deri këtu ku e kemi të dhënë në tabelë, e bashkojmë dhe si të shikohet, formohet ka formën e një harku. Atë në formën e një harku ne duhet të mendojmë, o do të kemi varësi në përpjesim të shdrejtë, ose do të kemi një varësi eksponenciale, një funksion eksponencial. Ose mund të kemi një varësi tjetër të formë parabole, por nuk është parabolë, kjo se parabola ka një bosh simetrie. Atëherë më njëherë të shkon mendja që do të ishte një grafik I një funksioni eksponencial. Tani vështirësia këtu do të qëndrojë se si do të përcaktojmë këtë funksion eksponencial. Funksioni eksponencial gjithmonë e kemi në trajtën a në fuqi x. Por meqense kjo fillon nga ka vlerë një kemi vlera të përcaktuara këtu, atëherë do të mendojmë që nuk është thjesht a në fuqi x. Unë këtu e kam llogaritur që funksioni eksponencial I dhënë në këtë ushtrim do të ishte x e forme. Y-i bares me 80 që shumëzon 1 minus a në fuqi x, kur aja është me e vogël se 1, e kështu me radhë. Tani, çfarë mund të zgjidhim me këtë paraqitje grafike që I kemi bërë problemin këtu? Mund të zgjidhim probleme të tilla. Për shembull, ne mund të gjejmë sa do të jetë koha
nëse moment do të ketë pika materiale shpejtësinë 40 metra për sekond. Atëherë do të vim në boshtin ku janë shpejtësitë dhe do vim tek 40-ta. Ngrem një pingule me boshtin e shpejtësive, një pingule këtu, derisa të pres grafikun tonë. Qëndrojmë edhe aty dhe që aty zbresim pingule poshtë mbi boshtin e kohës dhe gjejmë kohën sa të jetë këtu. 4.2 sa të jetë kohën në sekonda. Këto do të jetë. Kjo varet tani nga saktësia e ndërtimit të grafikëve dhe të boshteve koordinative. Prandaj kur ndërtoni boshte grafik dhe kur ndërtoni grafik, boshte koordinative dhe grafik, e mira është që të keni letër të milimetruar për të dhënë përgjigje sa më të saktë. Tjetër çfarë mund të zgjidhim me anë këtyre grafikëve të tillë? Mund të gjejmë për shembull në kohën për shembull 9 sekonda, në minutën në sekondën e 9, sa do të ishte shpejtësia. Të njëjtën gjë do të bëjmë. Do vim tek 9-ta këtu në bosht, ngrejmë pingule derisa të pres boshtin këtë grafikun e ndërtuar, që nga pika e pres në grafikun e ndërtuar, zbresim pingulen mbi boshtin e kohës, e shpejtësisë dhe gjejmë sa do të ishte shpejtësia për katsen e tij. Këto janë disa probleme praktike që mund të zgjidhim ne. Tani, ka grafik, mund të keni ndërtuar grafikun ose mund të jepë probleme dhe ndërtoni grafikun, siç janë varësia e shpejtësisë nga koha. Ose nëse kemi ndërtuar grafik shpejtësi kohë për të gjetur rrugën, mos harroni gjithmonë do të gjenet me syprinën e figurës ose zonës që formon grafiku me boshtet ku do të me boshtin e kohës dhe me momentet ku i duam ne nga cila kohë deri në cilën kohë dy boshtet, dy vija vertikale. Atë pastaj do ta ndajmë në pjesë në zona të vogla, në grafik të vogël, të cilat ne jemi në gjendje të gjejmë sipërfaqet, syprinat e tyre, siç mund të jetë trekëndë ose paralelogram ose mund të jenë edhe trapeza të ndryshme, po zakonisht në trapeza dhe në trekëndësa formojnë këto figura të tilla në grafik të tillë. Tani, ju duhet keni parasysh që kur bëni ndërtimet e këtyre grafikëve të problemave praktik, të jeni në gjendje të gjeni me njerëz se kujt funksioni përkasin këto grafik. Unë kam paraqitur këtu në tabelë disa forma grafikësh të ndryshme për t'ju rikujtuar, për të sjellë në mendjen tuaj edhe një herë se çfarë funksion më paraqiten. Ky grafik i tillë është një vijë drejt, gjithmonë vijë drejt më paraqet një varësi lineare. Atë do të jetë y bares me ax plus b. Kini parasysh që a-ja të tregon koeficientin këndor, kurse b-ja të tregon pikën ku e pret boshtin e y-eve, ose që e ndryshe ordinata mbi origjinë. Pra a-ja të tregon çfarë këndi do të formojë këtu via e drejtë. Dhe rikujtojmë me këtë rast, nëse a-ja është pozitive, via kalon nga kvadrati parë në të dytë, dhe nëse a-ja është negative, via kalon nga kvadrati i dytë në të katërtin. Pra këtu kalon të nga i parin të tretë, kurse kur aja është negative, nga i dyti në të katërt. Nëse do të kishim një paraqitje grafike të tillë, atëherë me njëherë jemi në gjendje që është një parabol. Grafiku i funksionit x4 mund të ishte një zhvendosur majtas djathtas, mund të ishte lartë poshtë, këtë në varësi të atyre koncepteve që trajtuam në mësimin e më përparshëm. Këtu kam paraqitur një grafik tjetër që më jep varësi lineare të një funksioni kubik x në fuqi të tretë, mund të jetë ax në fuqi të tretë. Në rastin tonë këtu, meqense kalon nga origjina, mund të jetë ax në fuqi të tretë, aja mund të jetë 1, mund të jetë sa të dojë, domethënë në varësi këtu, meqense x e 0 do të kalojë në 0, kjo të tregon që grafiku patjetër kalon këtu. Nëse do të ishte ekspostuar grafiku majtas djathtas, lart ose poshtë, atë do të kishim edhe shtesa të tjera të shprehjes që jep varësinë funksionale. Këtu në këtë figurë kam paraqitur po përsëri një varësi funksionale, por kemi një përpjesim të shdrejt. Është i formës y bares me kënda x, x i ndryshme nga 0 dhe këja është numër pozitiv për rastin ton konkret. Këtu me mundësin që na jepet, sqarojmë edhe një diçka tjetër që këtu kemi dy asimptoda për këtë grafik. Asimptodë horizontale dhe asimptodë vertikale. Ndërsa në grafikun e më poshtëm kemi një varësi eksponenciale, i trajtës a në fuqi x dhe kuptohet që aja është me madhe se një në këtë formë që kemi paraqitur këtu. Kaq përsa i përket grafikve të funksionit dhe koeficientit këndor dhe trajtimit të disa problemeve të ndryshme nga jeta reale të cilat ne mund t'i modelojmë me funksionet të cilat i njojmë ne dhe jemi në gjendje të zgjidhim problemet, të japim përgjigje problemave të ndryshme që na shtrohen nga jeta e përditshme. Mirë, ju falenderoj për vëmendjen që më kushtuat. Ditën e mirë.